Duk vetja sigur kanë Përshëndetje. Një hyrje spontane. Gjetit meditime sipër. Ça bët? Ky është podcasti i 10 që ndodhe ka në si sot. 10. Allah. Gëzuar për vjetorin. Gëzuar Dedën, për vjetorin. Pandet. Shqipen, Përshëndetje. Brunon, Përshëndetje edhe nga unë. unë edhe Niko në regji. Jemi të mirë shpërndar kështu si gjeografi. Si fillim falenderojmë Shqiptare, Enzo a? Atinin që na e bën botën më të pastër. Vizualisht të pastër. Vizualisht po, shumë. unë kam thënë nëse s'do ishte Enzo, Po mu do pse ishte s'ma ka Qor. bot. Au, du të mi fshija. Enzo Atini. Ja tash. Enzo Oh! Atini. Dan. Enzo Atini. Atini. E ka bërë bukur mali, po. Dhe 8C2. 8C2 për energji se na duhet. Do komentojmë zjarr flas. Eci, gëzuar. Okej. Gëzuar. Gëzuar ju di. Gëzuar Bruno nga lart. I që dorën. Ergojan dhe. Qa po ndodh në atë shtëpi? Qa po ndodh në atë? Qa po ndodh në atë shtëpi? Të Kush gjitha janë po. pikpyetjet? Qa ka E bigut. shtëpia? Qa ka shtëpia? Qa ka Hajde, shtëpia? ne. Qa ka Do shtëpia? Qa do Çfarë çuni? Do çmimin. Jepi Niko. Le të flasim për Brikenën dhe Mateon. E nise nga qershia në mbi tort, ëh? E nisa direkt nga qershia. Direkt. Nuk e nisi nga ushqimi. Si ju duk Prime? Mra live-in në vend keq. Lumë si ju. Okej. Unë nuk jam shumë e kënaqur, domethënë me Ja, dhe unë- historinë e Mateos dhe Fare. Brikenës, me Si e kënaqur, pse? Jo, nuk jam as pak e kënaqur, mund të ishin një Është çift shqipje kjo ideal. çfarë po. Po, mund të ishin një çift ideal, por fatkeqësisht ai bëri gabimin e pafalshëm që të përmendi historinë e Brikenës dhe të tijën para 4 vitesh. Dhe unë mendoj që gjërat e kaluara dhe të jashtme, pra jo të shtëpisë, qëndrojnë jashtë. Ndërkohë, Mateo ka zhvilluar komplet intelektin e tij në situatën me Brikenën dhe më duket se kjo është lojë e Mateos. Nuk e mendoj fare që ka një Po pëlqim më ne për thamë që ishte Brikenën. lojë e Brikenës kur e futi nominim tash si u këmbyer në lojë ashtu. Si që ka kjo punë? Nuk mendoj që Brikena po bën lojë Po e me tha vetë pra Mateon. ne jemi me Mateon këtu lart. Po pra, Në atë rast. e shpjegoi besoj në Kush? Prime, Po Brikena- sepse Shiko. Brikena e tha tekstualisht. Unë tha, i kam thënë të tjerëve për historinë me Mateon që e kam nxjerrë në nominim që gjithë shtëpia të gumzhi. Por në të vërtetë unë jam ndjer keq nga Mateo duke qenë se ai ka folur për puthjen. Pra ma ka futur në thonjza mbas shpine. Dhe unë këtë nuk e pranova dhe e nxora në nominim. Por që ti të nxjerrësh çdo gjë të familjes së Ai tjetrës. ka ndodhur ti më motër. I ka ndodhur. Po pse mos ta thot? Mos e përdor. Shiko. Kush po e përdor e pyetën? Është përdorim. Jo. Është përdorim. Jo, Okej, s'është përdorim. t'ja rrotullojnë në një Nuk mënyrë është tjetër. përdorim fare, se Ja, një gjë të që bëj më një ka pyetje. ndodhur mua, dëgjoj, edhe një, o Bruno Një gjë që të ka ndodhur atë vem ty, disa- duhet atë ta vem disa mbash, duhet ta piketa- mbash Po. jashtë. Të vem disa piketa. Jashtë shtëpisë. Atëherë thën diçka. Qëndro me emrin tënd aty brenda, emrin tim. mos hajde me Tani, emrin asaj shipe, vajzës tjetër. Shipe, dëgjoj Ulin pak. Çdo gjë që të ndodh në jetë, Patjetër. që në moshën një ditë deri në moshën 103 vjeç që do vdesësh ti, se ti 103 do vdesësh, më na rri shumë se nuk na myte. Çdo gjë që do të të ndodh, çdo gjë që do të të ndodh në jetë do të ndodh me raport me një person tjetër që si ka kush është. Okej. I bie kështu që mos tregosh asnjë histori nga jeta jote se çdo gjë e ke në raport me dikë. E më mirë të të Okej, bëj një Çdo mund gjë. të tre- Mirë, po, më mirë të mund të bëj një- tregosh Tani, atë çfarë ka tani, ndodhur tani, me mos- Brikenën. mund të të bëj një Dhe pyetje. nuk mund të flasësh për O shipe, historinë e më tyre. lejo t'ja paraqes në një mënyrë Pra të tjetër. prindërve. Mos ta çfarë mos e kanë çova bërë? në fund. Jo, të bëj një më çoj deri në fund Ta të çoj bëj deri një në fund. pyetje. Atëherë, ai hyri, Po. u bë pyetja dhe tha jo, nuk do ta them, tha, sepse janë arsye madhore. E mani mend? Jo. Po në fillim kur hyri në shtëpi. Nuk e tregoj. Po, dhe më tregoj. pas ta prisja që ta tregonte Brikena. Prit, shibe. Më pas. Tani. Unë e ti do hym prap Big Brother. Bruno s'do ta mori me vete. Po prit, ç'ke? E nisi prap. Tani. Lë mua rat. Po them këtë gjën që ai e mbajti nuk e tregoj. Deri në momentin që patën një dialog me njëri tjetrin këta tek bari kur i tha pse duhet gënjej unë? Jo, po s'ka ndodhur. Ka ndodhur se s'kam pse gënjej. Deri në atë moment, pra ai sigurisht tash ndihet sikur po gënjen o vlla. Dhe njeriu ka nevojë të vërtetojë atë gjën që ka jetuar. Po.
Tani, ka dy raste kur njeriu gënjen ose nuk gënjen. Juridikisht, se e tha dhe Ledioni aty, është e vërteta ajo, që sa më pak argumentat kesh, aq më i vërtetë je, se s'ke argumente, ai është e vërteta dhe pik. Kurse njeriu që do të gënjej gjen 1 milion mijë arsye, argumenta tjera për të të mbush mendjen ty që është e vërteta e vet ajo. Tani, në këtë moment ky djalë është ndjej detyruar për ta thënë atë historinë. Jo, nuk besoj. Po është ndjej detyruar moj se ka dhe çik sender mashkullore aty si, do ta thotë pse arsye. Ky djalë ka hyrë me qëllimin që të flasi dhe të thotë unë kam qenë i dashur i Brikenës, sepse ja ka cilësuar vet Ledionit këtë gjë. Duke qenë se Ledioni i tha, ti Mateo, po, unë kam qenë ish i dashur i Brikenës. Ky nuk u fut unë e njoh atë vajzë. Kemi pasur një njohje dhe kaq, po unë jam ish i dashur i Brikenës. Ky ka hyrë me këtë nofk. Nuk ka hyrë unë jam Mateo. Kujti beson. Kur të keni kohë, ore, e di si Edi ç'a mendoj, nuk i besoj askujt, po thjesht çfarë më duket e drejtë dhe çfarë më duket gabim. Nuk më duket djalë i keq. Parashtroj në një mënyrë tjetër. Nuk më duket djalë i keq, por thjesht disa gjëra nuk thuhen, sidomos kur janë të familjes. Dhe ajo i është lutur, dhe Brikena i është lutur disa herë dhe i ka thënë Mateo, të lutem, më shiko, kam një familje që po më sheh. Dhe ti shkon dhe i thua gjithë publikut se çfarë ke pasur me Brikenën dhe çfarë ka ndodhur me familjen e saj? Po, e kemi parë o shqipe. Tani një pyetje. Të bëj një pyetje nga Julit që kam gjysmëor që dua ta bëj. A mendon që mos më bë të fik këtu mes live-it. Ç'ke më që bre për të qartë? Ç'ke që më thua në atë lloj forme? Po thon nuk po të lëra. Po nuk më intereson se Shqipe kam një mesazh këtu. Po mirë, unë jam me audiencën. Shqipe kam një mesazh, thuj Shqipe, s'do të shohim pak Big Brother se se shif ka fare. Patjetër thuaj. Edhe unë shif kemi ju. Tani baby. Tani Julo ta bëja të pyetjen. Ti mendon se parashtroje lutem. Mateo e respekton Brikenën në këtë pikë? Në ç'kuptim kuptim e respekton? A mendon ti respekti ka vetëm një kuptim? Jo, s'ka një kuptim, si lojtare, si Briken. A respekton si vajzë, si dikë që ai ka nuk bravo. Prit prata, s'ka jo. Ai nuk ka s'është punë respekti i atij, ai e do atë. E pëlqen. Është më shumë se respekt. Pëlqen ai atë. Po, dhe domethënë nuk e respekton përderisa e pëlqen. Jo, mori është më shumë se respekt. Po ta do thua tani. Unë mendoj që ka domethënë kur e do dikë nuk e respekton. Po, bravo. Ore vlla, pse merr përgjigje që do ti? Merr këtë që t'ja pun. Ti po thua po ti thua ka feeling. Tani një pyetje. Kjo histori ka ndodhur 4 vite më parë. Po. Apo jo. Tani mbas kësaj historie ai ka vajtur në Tiranë, pasi i tha babai ktheu në rruga dhe ai u bind. U kthye nga rruga dhe haroi atë vajzë. I respektoj. Po s'kisha ç'bënde ndryshe me rregull treshi. Po ti i respektoj po themin. I respektoj. Tani nuk i respekton më, po të kalojmë edhe kjo pjesë. S'ka si më s'po thot një gjë. E më mirë të flasun tani. Ai s'po thot kishte të drejtë, madje edhe në rrefim tha, ata kishin të drejtë që ma bën atë sepse tani kishin të drejtë ata, erdhi në Tiranë ai. Tani në Tiranë ai vazhdoi përputhen, takime me goca, me nga do që ikën në klub me njërin me tjetrin. Po do jetoj. Do jetoj. Pse ajo vajza nuk do jetoj? Po mos jetoj. Kush ka thënë? Tani ajo jetoj. Ne nuk e dim ajo ka marrëdhënie jashtë apo jo? Nuk e dim. E ka thënë fillim më jam single. Një sekond më tani po tjetër gjë. Mund të jam single, po mund të ketë dikë jashtë. Shikoj më të dalë. Mundet po ne. Po pra, shikoj të dalë. Çfarë thot mos e nesin në. Tani të dalun te pika ku duaj që të dal tani. Ajo ka vazhduar jetën e saj. Dhe një ditë e bukur ajo hyn në Big Brother, pasi ka vazhduar jetën e saj. Dhe 4 vite më vonë. 4 vite më vonë hyn në Big Brother. Është bërë personazh publik se ka qenë dhe mis. Der tu jemi në rregull? Nuk e ka njohur vendi. Tani ajo vajzë nuk ka të drejtë që jetën e saj personale, ato që do ajo ti mbaj për vete dhe vjen ti si burr. Kush e ka nxjerrë jetën e saj personale? Ti si burr pas 4 vitesh vjen edhe futesh në atë emision duke u prezantuar si ish i saj, se kështu është bërë prezantimi dhe kur futesh atje brenda ajo të thotë unë e njoh këtë djalë, ka ndodhur para 4 vitesh që kemi shëndur mesazhe, kemi ngrëndar dhe ajo vendoset para publikut që të gjykohet siç e dim ne siç bën shoqëria shqiptare, që do e gjykojë, do e tani ti kujt i beson ti? Ti si djalë që respekton. Po puna me i besu më, Bruna mund mos i besoj askujt aty brenda. Po thot se çfarë është e duhur dhe çfarë nuk është e duhur për mendimin e atij. Tani ai s'po bën pyetjen më. Ai po na bën analizë që ne e dim. Jo, po i dim, ti ke thënë tash gjëra që i dim. Do atë, po çe do ai, më nuk e do fare. Unë mendoj se ka një ore Bruno, prandaj ti hiq dorë nga bigu. Menjëherë vlla. Sepse ti nuk dëgjon ç'a them unë. Ti dëgjon atë që don ti. Jo, o zemra ime. Ti dëgjon atë që don ti mbi atë që. Prandaj ta mori Egla fitore. O zemra ime, edhe një herë.
Ti tha komenton atë që don ti mbi atë që them Jo, unë. mor, vlla. Unë s'tash e do. Patë. Jo më thash, Është ai më ka shumë një se ndjenja, po them, po, thash ka më shumë se respekt. Pra ka një feeling. Qa feeling ka? Po ka më një feeling e tërheq ajo vajza më valla. Bravo, pas po 4 e vite. do është bisedë tjetër më valla. Kujtua, nuk I ka shkruar 4 vite rresht, Ore, po kujtua po në më mirë, hajde bëjmë pak mirë. Merr gjëra siç I themi herë, pastaj Po, më thuaj. po s'tash e do. Unë thash ka një feeling. Po. Pra atë vajzën, ka një ndjesi, Po. sepse e dyta herë që e shpëton, pavarësisht gjithë marrëdhënieve E dyta herë që e shpëton. Tani Unë tani mendoj atë tani e bot Mateon Lale se s'po mbroj, s'u mbroj asnjë. Jo, ma, S'më intereson fare. Jo, Po e s'ka bot lidhje. Mateon Lale një gjarpër në dhe, e kupton ti? I Kurse cit, po ju çfarë të bëmë? nuk e di pse. Është herë e dytë edhe nga përputhen që ai ka bërë të njëjtën gjë. Të njëjtën gjë dhe me një Edën. gocë Eda tjetër. ka Me pasur. Dalikën. Juli po Ka bërë të ecën, njëjtën video. dëgjoj, se mua më bezdisin shumë njerëzit kur shkojnë mbas komenteve ose mbas komentuesve që pëlqejnë dikë dhe tani dalin unë po eci për atë? unë jam E unë po eci për atë? Po, Kur në jetë? Po. Po kur në jetë Ne më nuk po e bëjmë gjarë për more, ne po japim një mendim. E tham që Ore, njeri, po unë e shoh ndryshe, më i motër. Duke djali qet, djali sinqert. Po unë e shoh ndryshe, më pse duhet? Unë nuk e mohoj që kjo që ka thënë Mateo për puthjen me Brikenën ka ekzistuar, nuk e mohoj, e besoj Mateon këtu. Po Po mirë. atëherë, Por e po pse mira I shkon do mbrapa ishte- komenteve ti tash? Pse I shkon mbrapa? Jo, jo, Po çfarë e ka pa pse thënë, po nuk po besoj. flas çfarë ka Pa thënë. unë atë po them valla. Por si ka vepruar më pas nuk më duket burrnore më vlla. Nuk më duket Jo, burrnore. më njerëzore, jo vetëm burrnore, po njerëzore. Burrnore, nëse ti mbahesh për burrni dhe thua unë jam burr dhe ju tjerët nuk jeni. Unë drejt me thënë nuk e pash në gjë nuk e pash në Olla. nuk më bezdisi fare historia që tregoj ai. S'bezdisi më valla. Ajo I ka ndodhur, okay, atë tham valla, s'ka gjë. Me tek herë sa e pyet Ledionin. Jo, më jo, është e dyta herë. Të gjitha. Është e dyta herë. Si nxjerr në atë Po formë. Kristit- Po mirë, më fal, ajo vajzë si on diet kur ta shikoj këtë që ka folur gjithë historinë mendoj- për plakun e vet dhe për dajin e vet. Si do ndihet ajo vajzë, meqense ky e do? A e humb Si në do këtë rast ndihet? apo e fiton? Si do Po, ndihet? si do ndihet? Ai po luan, Nëse ti ke prandaj. feeling për atë vajzë, do ndihesh të paktën se do e mendosh çfarë do mendoj ajo më vonë. Ai po luan në Ai po luan, pikën që se mendoj. ajo do nëse acarohet nuk- shumë pas. Nëse nuk do luante, nëse Duke e njohur Mateo- si personazh Po. Brikenën, ajo do acarohet më shumë. Nëse mund të krijojë një feeling aty Po, brenda pra. për Mateon, ajo do vetëm nga video që vetëm nga ato Po që ka sepse thënë ajo nuk do i ta marrë intereson natë. për Ja, Brikenën, mo, prandaj më foli fal, për E familjen e njoh Brikenës. dhe ju a them. E njoh Një Brikenën komentator, dhe ju a them. ajo mund të ketë një person tjetër jashtë dhe s'do ta bëj publike. Mund të jetë edhe ky si. Ore edhe gjë. një herë, edhe një herë. Ore miqtë e mi, ke hyn Big Brother, ç'a ka këtu mos më bë publike. Në Big Brother të bësh publike edhe breket për ai Jo, këtu si s'kam bërë Jo, publike është shumë private, gjëra. gabuar. E ke kjo është gabim, private. e ke Ah, gabim. po mirë, atëherë Unë pas s'kam kam bërë gabim. publike shumë gjëra, Po s'do mirë, të thotë po gjë. mirë, në rregull. Një sekond, një personazh sekond. publik Po s'kan të kur drejtë të kenë po kur ti privatësi. intereson ty, Brikenën ka të po kur drejtë ti këtu. intereson ty Po. linja e jetës të bësh publike dhunusin që të ka dhunu 9 vjeç, pse e bën apo do mu viktimizu? Ka diferencë. Ah, dashke këtu, Ka diferencë. Pra, aty ku djeg s'do, aty ku do më shfrytzu. Atje ku e vendos unë limitin për audiencën, ka mund të drejtë ta Po vendos pra, ato që po e personazh vendos ti publik. limitin. Po e vendos unë. E vendos ti, Po, e vendos. Po, për publikun, unë e vendos. Ore Bruno. Po, vlla. Qetso më Ore, shpirt. për- E vendos ti për të tujat, po jo seriozisht. po jo për të tujat që më kanë ndodhur dhe mu. E vendos dhe unë për të mijat. Bëhet fjalë ore, po nuk Pash ka të ngjarje që na kanë feeling, ndodhur të dyve. Ka të bëj të përdorësh. Ore Ky është Bruno. përdorim. Ore Bruno, unë e ti jemi rrahur në gjimnaz. Dhe gjendemi Jo, një unë ditë. s'jam rrahur. Ore ta zem, jemi rrahur në gjimnaz. Ore dëgjoj se Po. këtu, se Pas prandaj. 100 viteve ti do ja Dhe përmendesh. mas 10 viteve ne futemi Big Brother të dy. Ti Po. këtë histori Po, do si s'bëri Gerti A ka me mundësi të Laerti. lutem? Po të lutem o vlla. Ti këtë histori do më majt për vete se është personale vlla. Se s'do më tregu që unë të kam rrath, për shembull. Po, Po unë du ta them se më kanë ndodhur dhe mu. Du ta them o vlla. të ka ndodhur që ti më ke rrahur mua dhe çaj Ore, jep dhe ti në kundër, publik, ta s'ka jep rëndësi, shembullin e dhunusit, jep shembullin e Ore edhe dikujt që njerë, ka po du më bërë bullizusin e ju. Ha, A du ta jap, as du ta jap, te po themi, personalja, a mund dalin po publik? pra, po shiko tani, ku do s'do diferenca t'jemi, në moment po që si, ti e po nxjerr këtë në publik, Po? merr parasysh pasaj dhe Pa është reagimin tim. bisedë tjetër ajo, mor, është bisedë tjetër ajo. Dakor. Ti thu s'ka të drejtë ta nxjerr, ka të drejtë se I ka ndodhur atij. Po, po, Ka të drejtë. po, Pikë. pas Juli, vetit. një Po, pra, koment këtu është pije një espresso. Pi një espresso. Unë? Po, pi një Unë espresso. s'ka pas nevojë kur për ekspresin të një komentit, po Shading each atë e ke other. shkruajt, e ke shkruajt ti me adresë falso. Ka hyrë nga celulari i saj 2. Okej, Niko, ti çfarë mendon për Jo, këtë? dëgjoj, mua më duket tepër gjithë ajo gjëja që Mateo tha, por e di pse se nëse nuk e thoshte atë gjën, njerëzit Mateon do ta besonin edhe më shumë, kupton, sepse Brikena xhapo po stepej. Tani Unë mendoj që Brikena po stepet thjesht për familjen, vetëm për familjen. Po, absolutisht. Jo se nuk do ta thot, se Absolutisht. thjesht për atë unë
Nëse nuk e thoshte, Mateo mendoj që do ishte akoma te kjo gjë, mëse nuk gënjen ai çu. Kurse tani thonë, ajo stepet për familjen, ajo stepet për vllajën, ky stepet për nonën, ky stepet për babën. Prit. Unë nuk e di se çfarë marrëdhënie ka Brikena me familjen. Pandale ma ta bëj pyetjen ty dhe bëje ti pastaj. Okej, ha. Si mundesh ti të hysh në një program që do zbërthehesh aq sa mund zbërthehesh 100% të jetës tënde personale etj edhe domethënë të kesh frikë nga familja të futesh në këtë program. Nuk bëhet fjalë më ti. Pse mo? Pas bëhet ma se do dalim o Bruno. Do dalim do dalesh në temë një ditë. E kuptoj unë që do dalim në temë, po. Është normale Është e pashmangshme që ajo vajzë në këtë pikë të ndihet keq. Ajo ka thënë unë këtë djalë nuk e pëlqej. E ka thënë ajo, ai vazhdoni qëndron pas se vërtet mund të ketë feeling. Po pra, ndryshon mendjen. Këtë po të them, ndoshta e ka ndryshuar të tjerë më përpara, mund të ndryshoj ai. Mund ta bëj atë gjë. Çështja është këtu që në këtë lloj teme mund ta bëj për veten në mënyra të tjera, këto janë mënyra më të gabuara dhe ulin atë si figurë. Tjetër gjë që mund të ketë normalisht të jetë i pashëm, të ketë muskuj, ta ngacmoj, të jetë shumë i duhur për të shkojnë vizualisht siç e kam thënë dhe unë, po është mënyra me gabuar që ti vesh vajzës e ti nxjerrësh muhabetin se çka ndodh para 4 vjetësh me familjen, kur ajo e ka që nuk do ta marrë njëri vesh atë muhabet. Po të donte, ai nëse do ishte kaq prap nuk më dëgjon ky. Ajo s'do që ta marrë vesh energjinë edhe më shumë. Po se kuptoj këtë gjë. As po merremi vesh, ajo nuk do që ta marrë vesh njëri atë muhabet. Dakor. Po i kanë dhe këtij mor, do ky ta marrin vesh. Po pra, di pse do ky. Po pra, do që të marrin vesh publiku një ndodhi që ka ndodhur në lidhje me Brikenën, apo jo? Ky do që publiku ta marrë vesh këtë histori. Kjo është dëshira e tij. Jetu ma bit. Siç është kjo pyetja. Siç i jep të drejtë asaj që do të mos merret vesh, duhet t'i japësh drejt dhe këtij që do të merret vesh më. Po pra, ja jap. Është ky moj. Po ja jap, ka të drejtë. Tani ky a do që të merret vesh sepse ka qenë me Brikenën para 4 vitesh dhe ka ndodhur kjo histori? A do ta merret vesh ky? Kjo është dëshira e tij. Domethënë ai në këtë loj do që të merret vesh që është ishi Brikenës patjetër dhe që ka ndodhur kjo histori. Jemi dakord? Po, thuaj po, sa e ka thonë, ka ndodhi kjo gjë. Po. Me pak fjalë, Mateo është një lojtar i cili do që të përdor historinë e tij me Brikenës, për atje brenda që është parë që nga fillimi e pranoi dhe Juli që është. Po cili s'po përdor historitë e veta, mos aty gjithë historitë e veta. Historinë në lidhje me Brikenën, jo të vetën. Ti si jam i bindur që histori jetës është e gabim. Sepse futesh, po pra, sepse futesh në Big Brother, pikërisht për atë gjë. Po pra, e kupton është gabim. Sepse ai mund të përdor 10 femra të tjera që mund të ketë pas date, përdor atë në Big Brother. Pse është gabim? Pse? Sepse ti ke identitet në atë lojë. Dhe identiteti jot në këtë lojë varet nga historia. Po identiteti jot si lojtar nga varet në këtë pikë, nëse je Mateo, nga marrëdhënia që ka me Brikenën. Jemi dakord? Ora edhe një herë. Unë se kuptoj pse kundërshtoni tu i dhon drejt atij. Ju po jepni drejt valla. Ju po thoni tu bokte, po atë po bëni. Po mua. Po leri fillin se është gabim kjo. Po është gabim. Po të paktën ore, po themi bën loj, mos thuaj jo feeling, jo është real, nuk është real. Pra nuk e doj atë. Jo. Nuk e do fare. Ai atë. Po e di pse se do ai. Sepse nëse unë kam dashur dikë para ose kam pëlqyer para 4 vitesh. Një telefonat do e bëja në 4 vite dhe nuk do veja ta gjaja në Big Brother atë. Shiko, a di nuk lerini këto tani. Edhe një detaj të vogël. Dola unë nga përputhen pas tjetër në Big Brother, kisha bërë date të futem atë feeling para atë. Fal, edhe një detaj të vogël. Nëse e mbani. Unë su ve faj sepse ju jeni brez shumë si përfaqësor vëlla. Ju e doni dashurinë si përfaqësor më. Ja, ju brez ju. Tani edhe një herë. Ju e doni dashurinë siç është Kesi me Inën që s'ka si pik lidhje. Pra, doni me pas sipërfaqen që dy puthen dhe akta duhen. Njerëzit duhen edhe pa u pakur me njëri tjetrin, s'ka ne gjë të keqe. Po prap zë në Big Brother që ta gjej. Unë s'po them që këta në fazën e dashurisë, po prit me ta marrim mendimin ne herë, prit se je 4 orë që flet. Po jo pra sepse jeni ty afut kot. Do ma keni argumenta si profesor. Ai se dashka po ka aty me bol loj. Po ç'a fiton ai? Ç'a fiton ai? Ç'a fiton ai? Një për flitet në shtëpi, 2 deli preferuar, del sigurisht një mash. Po dashuri Brikenës që e ka puthur. Po si mund të dali po mi më vlla, si mund të dali? Po si mund të dali robi preferum nëse është gabim? Ta them unë. Sepse ke shumë publik si përfaqësor që vlerësojnë të jashtmen se sa të brendshmen. Dhe që duan historitë e dashurisë. Askush do t'i futet thella asaj historie. Se në fund të fundit asnjë anë nuk i intereson, janë putur si janë putur se video. Por, ore unë s'do futem. Unë po futem Renatin tënde. Mua më ka lindur një ide. Duhet lexosh mes rreshtash. Mua më ka lindur një ide këto ditë, që kur Mateo
mua më ka lindur një ide këto ditë po të Hajde, çaj ide ke? Që për Mateo ka treguar për historinë me familjarët e Brikenës. Ka menduar që ky e ka marr vet, nuk e di, produksionin telefon. Dhe ka thënë unë jam ish e dashur i Brikenës dhe unë do doja të futesha në Big Brother. Dhe unë mendoj që ky është futur apostafat për Brikenën në Big Brother dhe nuk mendoj kurse si, faleminderit shumë, dhe nuk mendoj kurse si që Mateon e kanë marrë vet produksioni dhe i ka thënë Moj shipa, ashe bigun të... Ashe bigun dhe unë e kam llogaritur bigun tim dhe çdo gjë, se më merrnin mendime dhe produksioni ande. Gjithë ata që hyn nga ditë me Mateon kanë pas lidhje me banorët brenda moj. Dgjoj. S'është rastisht ky aty moj. Dhe tjetra. Shipe. Ky ka marrë për Brikenën. Po sepse po s'është rastisht. Dhe tjetra, më fal. Po e ka thënë moderatori me motor. Jo, sepse ky ka thënë un kam qenë i ftuar më përpara. Dhe kur pash Brikenën aty, ç'a thot Mateo? Ç'a ka thënë moderatori? Moderatori ka thënë. Ledioni ai ka thënë po. Po pra Ledioni ka thënë që këto katër që hyn kanë lidhje me banorët brenda, o familjare ose tjetër lidhje. E mora vesh pra, domethënë ka marrë. Po ç'a po thuaj gjë që ekziston këtu? Tjetra. Tjetra, na thuaj gjë tretësh. Juli, mora po si njësh tani. Na thuaj gjë tretësh, ha. Tjetra. Se kjo ishte e vjetër. Mu duk shumë fake nga ana e Mateos, kur i ka thënë Brikenës, Brikena, unë të pash të misi dhe desha të uroja suksese, se po dilje mirë diçka e tillë se kishte marrë vëmendjen e. Pse nuk i shkruajte? Po prite në Big Brother që të vish, po. Po e ka qenë. Po ka qenë lidhur ndoshta. Atëherë mos ta përmendë as historinë, mos ta përmendë as historinë. Nëse nuk ka dashur, atëherë jeni lidhur. O shipe, unë e pëlqej. O Juli, ka diferencë. O Lali, pse mos ta përdori historinë? Ai ka hyrë si tillë. Ai ka hyrë që ta përdori historinë. Po pse mos ta përdori? Përdor historinë pra, mos përdor familjarët. Bravo, ta përdor historinë. Edhe një herë, ori ka hyp, ore miq, a shihni Bigun, a shihni në Big Brazili më valla. Ata kanë hyrë 8-4 si lidhje me ata brenda. Pra Kunata, të cilës deshen me e thonë dhe janë zori prap vllai i madh. I tha pse s'tregoni që jeni Kunata? Se prandaj ka hyrë ajo. Si Kunata e asajt. Kjo tjetra, ky ka hyrë si një njeri që ka patur një relationship me këtë. Pra Mateo, a ka hyrë për këtë? A u tha ditën më valla? A u tha ditën e... Po. Kjo s'është përdorje e historisë. Ai ka hyrë për atë qëllim. Ka hyrë për atë qëllim. Domethënë ai se po na bën çudi. Ai nuk ka hyrë, ai ka thënë kam qenë i ftuar më përpara, ka thënë. Më motor. Tjetër gjë ajo mo. Ora moderatori i spektaklit thotë. Shiko sa gjë. Shiko sa gjë bukur është. Lexoni më vlla fakti është i tillë. O Julo, ti ke hyrë në Big Brother vet. Ke hyrë si individ për të prezantuar veten tënde. Jemi dakord këtu? Po si jemi rast. E pra, prit. Po s'është ky rast or zoti. E më kuptoj. Tani ky si individ, si konkurrent, identiteti i tij, po të them përsëri në lojë që duhet formuar në jetesë aty që të kuptoj dhe publiku ti si identitet ç'a përfaqëson ty, është i lidhur ngushtë me këtë histori me Brikenën vetëm. Domethënë ai si lojtar e ka të gjithë lojën në këtë pikë vetëm me këtë pjesë. Jemi dakord. Po pse dihen më zemra, ai ka hyrë për këtë më thjesht. Unë dua që ti të thuash po e ka thënë moderatori më shpirt. Po bravo, ai thotë jo. Do ta them unë po. Po jo më thot Mateo ajo. Po lere më Mateon, valla unë shoh si ka hyrë ai. Ai ka hyrë për këtë marrëdhënie mo. Ju doni me gjithë gafil te kjo marrëdhënie. Ai pra unë ka hyrë. Ore vlla, unë ka prezantuar si till mora, jeni këtu si këtu më burr. E marrë është prezantuar si till nga Ledioni, se kam thënë edhe më parë. Ore vlla, edhe një herë, ai thotë ti do hysh se je bjond dhe këta i thonë ai ka hyrë se është bjond more. Po pra pun ka hy. Pra pun ka hy more Bruno, se ti e bën pyetjen dhe se kupton as vetë si e bën. Po kyra aty tha që jo, unë nuk e kam thënë ama. Ky nuk e kupton. Çka ka thënë Mateo, jo çka ka thënë Ledioni more vlla, se unë ty s'kuptoj. Ore njeriu jam publik e kam pa komplet. Po s'më intereson mua more. Po s'do më thon aty e ndoshta këtë gjë, s'do më thon aty. Unë e di si publik, është hapur, por është bërë hapur me gjithë. Po pse është kaq lojë bukur ose kaq diçka për të komentuar fakti që ky djalë ka hyrë aty brenda dhe ka përdor këtë lloj historie që ajo vajzë nuk donte të dilte. Domethënë, po pra ai nuk e beson, ata thonë që ky është i sinqertë, i ngritën po pra. Ta bëjmë pak si tek siç e bën Alaudini tek Big Kosova kur ka një drama nuk e mbyllin kur e them, vazhdojmë te tema tjetër. Vetëm një krahasim. Këto të dyja përshë, Selina me Gretën nuk e pranun atë për cilën Greta kishte hyrë brenda. Pra, moderatori e prezanton si pra ka i lidhje kunatore me fila. Ata nuk e pranun, ata deshin ta marrin fshehur këtë. Dhe papritur
Moderatori janë nxorri o vlla. Çi do thotë ky djali nuk e ka mbajtur fshirë këtë, e ka thonë që në fillim. Jemi mirë këtu? Tani Greta në këtë histori me që të bëre krahasimin, po thot që un kam hyrë të fitoj vetë dhe madje jam e gatshme, e thot në Resha të sakrifikoj dhe Selinën në fund kur të vikoa. Janë zënë me Selinë. Janë zënë madje tani. Edhe kjo po tregon që ajo është lojtare individuale në këtë pikë. Ka identitet ajo tashmë në lojë. Tregoj sepse Greta e tregoi këtë gjën, po ta mbështes mohabetin. Pra, se ty duket edhe kur ta mbështes, duket sikur po të kundërshtoj. Tani po ta mbështes sepse mendimin ju lo. Mohabetin pra thash mohabetin. Si jemi në Big Brother o ju lo. Hiqe Big Brother. Mos hiqe nga lista jote e dëshirave, hiqe. Tani, po them këtë gjë, se u fol në Prime që ajo nuk shpëtoi kukunatën. Dhe ajo thonë se shpëtova se do shpëtonte mirin tha. Po mirë, kësaj radhe ta pranum. Po pse se zgjodhe për lider? Që do të thotë, po të mbështes mendimin tënd që ajo ka ardhur aty vetëm. Po ta mbështeta për thash. Po është lojtare më. Por ky rast e tregon motamo që ajo me të vërtet nuk i hap për këtë fare. Domethënë që okay, Prime-in ja kuptuam që s'dash ka më shku te miri, shpëtimi, po pse radhë që ishte për lider? Pse votoi dikë tjetër dhe jo kunatën? Shiko, kjo dhe faktorizon çika atë sepse kjo do diskutohet, e kupton, dhe ky fakt që ajo nuk e zgjedh atë për lider, siç po e bëjmë ne tani, diskutohet edhe atje brenda. Kështu që i mban në fokus si Selinën si atë në këtë rast. Kështu se ajo do vërtet mund të doj të ndihmoj Selinën, po mbi të gjitha do ndihmoj dhe veten. Kështu që si e mira, si e keqja të jep faktorizim në atë lojë, kjo që po bën. Kurse kjo që po bën Mateo nuk po ngrin as pak Brikenën, po ngrin vetëm Mateo në këtë lloj publiku. A e kupton ku dua të dal, se unë kam shumë të qartë atë që do të shpjegoj. Pse? Pse diti pse? Jo, pse se ti the edhe e mira dhe e keqja të ngre. Po pra, në këtë rast, edhe e mira dhe e keqja të ngre, po në këtë rast kur gjykohet një vajzë në publik, kush është viktima te kjo marrëdhënie? Viktima në këtë marrëdhënie për publikun është Mateo, kurse në optikën time është Brikena në këtë rast, sepse ka kaluar. Po për ty apo e ngre Brikenën, nëse është viktimë, se viktima ngrihet. Jo në këtë rast. Kur është ai që viktim që bie. Jo, e di pse? E di kur është viktim vlla? Kur duket si shapk ajo. Se po e them banalizoj, kur ajo vajzë do dukej si shapk në publik, do i vinte gjyna këtyre kur e shkojnë 2 metra femër atë që mban karakterin edhe ri thot one chocolate, 10 chocolates, ti normalisht do krijesh antipati, se publiku i ka inat njerëzit që kanë vetbesim. Kam jam. Njerëzit i kanë inat, po ke vetbesim të shkojmë pak te Greta me Selina apo shkojmë direkt te Selin Miri? Ku doni? Jo, ti mund të shkosh për shembull tek një dyzinë njerëzish kundër Mirit për shembull. Sot ka qenë një tmerr i vërtet. Të gjithë free for all, po. Domethënë sot, po ata nuk po e kuptojnë këtë gjë që sa më shumë ta bëjnë këtë. Janë të trash si banorë. Bëjnë grand larg. Po ja vën fotografi Mirit atje dhe po i thon, vlla, jeti giganti. Këtë po bëjnë ata atje të gjithë. Po e faktorizojnë të gjithë. Domthon nuk e kam kuptuar për këtë gjë, kam përshtypjen që edhe Selin vetë ashtu ndje pak xheloze. Për këtë lloj sepse Selina kupton shumë mirë, Selina është lojtare 100% lojtare, nuk bën asgjë tjetër veç se lun. Dhe kur u zu me Gretën këtë i tha që unë nuk lëvizan ka krevati dhe s'dua të vish ti të më prishësh lojën time. Pra ajo po bën një lojë. Bravo. Dhe në këtë kuptim ajo është pak e mërzitur nga kjo histori sepse do donte që t'i ktheheshin të gjithë asaj, po tek ajo ka shku vetëm mali se shkon njëri tjetër dhe ky po dhe kanë net në shtrat. Edhe Rogerti tek Reva, kurse me Mirin është Kesi, është Mali, është Pietri, janë shumë. Dhe këtë gjë nuk dhe ti thua Selinës lojtare e fortë? Jo, s'tash e fortë, po luan ta 100%. Po luan. Po llogarit. Po jo, ai llogarit mira keq është muhabet tjetër. Ajo thjesht po llogarit, pra po thotë. Pëlqen si lojtare. Po thotë që hajde kush asnjë nuk është lojtare aty brenda. Mua Selin duket se po përdor shumë. Po bin, mendimi jo tani unë. Kristi. Të them edhe unë Kristi, po ky i riu s'është. Mateo po tregon këtë. Po ky i riu s'është. Me Briken. Po ky Rogerti është lojtar? Po, edhe Rogerti është lojtar. Themi prap te fokusi për Rogertin, se e nisëm që aty. Nisëm backstage. Çfarë mendoni për hyrjen e Rogertit miq? Po ai shikon, nuk ka mënyrë tjetër me hyj mas një muaji. Mënyrë tjetër nuk ka se si. Se o do shkosh të bësh me një, o do shkosh të bësh me shumë, o do heshësh do bësh me hongër atje ti bësh ushqimet atyre. O do e kurosësh. Edhe ose do rish do frysh syt jashtë. Ose do i bish se ka kaluar edhe një muaj. Ose do i provokosh gjithë. Rogerti, unë nuk e di çfarë si funksionon truri, çfarë shkreptimash i bën truri. Se duhet ka rrezik ka tsunami të ndryshme aty në trurin e tij. Nuk kuptohet se ku është. Personalitete. Por që politikisht korrekt është 100%, nuk është se ka fy njëri tamam drejt për drejt, nuk është se ka thy rregullat.
Rregull, asnjë rregull s'ka thuj. Asnjë rregull, mos ka një rregull të thyer, më thuj. Ai ofendimi për Selinin Si është? që Si është? do kisha, nëse do të Do kisha isha vëllai mote. yt, do Nëse do isha vëllai yt, pse qas është në ofendim? shtëpi. Pse është hyrje rregulli kjo, s'e kuptoj. Jo, nuk është hyrje, është ofend. Pse është As ofendim? ofendim nuk Hyrje është, je- unë mendoj Pse që është ofendim? Ma thuj pse është ofendim dhe okay. po. Ajse dhe unë jam me ju. Çai ka thënë? Çai ka thënë aty? Të njëjtin mendim. Shiko mo. Ne na kanë thënë gjithë jetën, po ti isha baba jot, do të kisha futi dru. Po s'ka pas punë me babën temaj. Ai thjesht ka thënë, po ti isha në atë vend, domethënë kuptimin. A di për çfarë përdorim Po ne mirë, mo, është këtë? etike. Ja ta shpjegoj për gjithë publikun që po na ndjek në këto momente. Ne shqiptarët e përdorim këtë për të dhënë të kuptosh që po të kemu një pak pushtet mbi ty, unë diun si sillem me ty. Po, Unë s'kam pushtet mbi ty. po ti Pa, se mbi ty ka prindi, vllai, nona, motra. Kjo është në teksti bisedës. Tani është etike Po kjo pse gjë. ti ma prish Pse jo? mua lojën, pse Është më etike, përfshin, po, nuk është etike. Është po apo jo, është etike. Po, jo. Po është, s'ka ndonjë problem. Do me thënë ti Po, në moshën jo, tënde jo, që mua, ke, që po. ke fëmijë vetë në këtë Po, rast. po. Të futesh atje brenda dhe një vajzë të re në moshë, disi ta ngacmosh. Or, me Ja, iqet e s- moshën të gjithi A soj ka atje. mundësi? Gjithi soj atje, s'ka mosh. Ah, 24 Nuk vjeçar, ka mosh, jo, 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 nuk ka mosh aty, 24 vjeçar, si liron kam qenë me fëmijë. Hiqe moshën. Nuk çilje ta pranoj, kam, po ajo jo, është ka kërk- lidhje. ajo është dëshira Ma, hiq jote, moshën ja. tash. Kam qenë Ore. bab, 24 vjeç. Mirë, mo, ke qit 24 vjeç. përgjegjësi kur ke një farë moshe, mo, e hoqe përgjegjësinë Ora fare. valla edhe një herë. O miku im, o miku im. Ati që është moshë më e madhe i takon me ja thonë që po ti jam unë baba jot. S'ka Po, një problem, nuk pse është ça ofendim. pse ça kam bërë unë? Po mirë pra, kjo është bisedë tjetër tash. Pra, pse Mirë, ça kam mirë, bërë unë? Kjo është bisedë tjetër. Ati po, Ata më val. të- Okej, se kujtova, se sta përmenda këtë më përpara Julo, prit. Tema e incestit. Përmendi incestin te miri ai? Jo, i tha mirit, e ke përmendur ti, i tha. Ore, E ke thënë ja ka ti. thënë ai incestin. Ora vllai, e Ti ke bën incesti tha. Po, zemra, dëgjon ti- Ma korrigjoni nëse Kush? kam gabim. Jo më valla, Roger dëgjove thënë vetëm ky, shif bigun as Roger gjë tjetër. thë. Shif këto te digital bi 8 dhe 9 e ke gjithë ditën. Po se kam si ti falas që punon E, atje po valla. çfarë të gje, do të pra. futem Puno, në punë. futun Big Dash më çdo morë. Tash ti. Tani edhe një herë. O vlla, i tha, e ke thënë ti ditën e parë kur të kam pyet unë. Unë nuk e di se këtë muhabet se di që është bo. Po e di Edhe unë, mund të pra. gënjej. Jo. A ke digital? Ore vlla, këtë muhabet se di që është bo, nuk e kam dëgjuar të bëhet. Këtë të incestit? Unë e kam parë në No, shorts. këtë incestit e dëgjova dje sot, nuk e di. Kur po i thoshte mirit që ma ke thënë ti kur kam hy. Tash kur ka hy unë nuk e kam dëgjuar të bëhet. Ndoshta gënjen Rogerti. Gënjen Rogerti. Rregull po, unë s'e kam dëgju. Po po i thoshte që ma ke thënë ti. Kam parë një Qa video ke parë? tjetër që ai bërtiste me të madhe i thoshte ti bën incest, flë me atë që e quan vajza jote, vajza ime. Ej, gjërat që janë në tavolinë duhen të Jo, thënë. s'ka gjë, nuk hapur. lejohet në përshpërim Big Brother, po shqipja i thyu rregullat Ah, i tash. theu. Okej. Zarf të zi shipe. Mos përshpëri shqipe. Ngriva. Hajde. Kjo që e jashtë. Tani, ku e lam ose na ajo që tani filli. E lam tek Të flasësh orientohet. për tema Ah. kaq sensitive. E lam tek Të s'ka flasësh asnjë për gjë. tema- Ne kemi ta marrim pak qet. Ne kemi modot i direkte. Po ti isha un kryeministër. Ore, po ti jo, isha po un shko polic. te incesti, po ti po isha un them, baba o, jot. Po ti isha un incesti, vllai, more. po ti isha un trajneri jot. Ore valla. për incestin po të them që Për ka incestin Ha. nuk di me Ha. thonë sepse për incestin nuk e di bisedën e parë që është bë. Po, nuk e di Nuk e fikse di të- se nuk e kam dëgjuar, nuk ka bisedë parë. Qa Ti është? nuk- Qa? Unë di që ky i ka thënë mirit, ma korrigjoni pak. Që ti tha ke je në Jo, më ke incesti, thënë, i tha, më ke Jo, thënë vetë. që po i bërti se je në ka logjik kjo që sa po the tani? Po jo më s'ka si logjik, po Po them çka pra, ka po thënë sot. ç'është kjo ti më ke thënë mua që jam në incest me Selinën, ç'është Jo, kjo të kam pyetur budallëk? për një gjë i tha në fillim Ha? dhe ma ke konfirmu vetë. Ça? Po nuk e di mor vëlla se se kam ndjek. Po thuaj atyre të ta thonë. A ke ndjek si tati? Ore vëlla, ore Bruno, se s'po më kupton se Bruno më duket se është këtu, po nuk është këtu vëlla. Ore vëllai, e kam dëgjuar që ja ka thonë për incestin, ja ka thonë sot. Po. Por nuk di çai ka thonë ditën e parë kur ka hyrë Rogerti. Nuk ekziston Ore kjo për atë që bisedë. ka thënë sot. Për atë që ka thënë sot, i Po. ka thënë, më ke thënë vet, ke pranu vet incestin. I ka thonë vet ai, i ka thonë ky mor ky. Ke pranu vetë dhe miri çai tha? Jo, s'ta kam pranu, i ka thonë, s'është kjo është idiotësi. Po. Vetëm kjo bisedë është po. Okej, unë po të pyes e lëm ç'është thënë, ç'është thënë. Të prekësh tema kaq sensitive, duke akuzuar dikë, e zëm se e ka akuzuar, se unë nuk e di, duhet ma verifikoj. Qa është temë sensitive? Pjesa e incestit në Shqipëri.
A është një temë që prek Po shumë. është sensitive. Po, patjetër. është sensitive. Tani ti ta prekësh duke akuzuar dikë që është Po si ka prind. mundësi që nuk e ka bërë Ledioni këtë temë? Po prit mos e është prime nesër, Nesër pastaj do është, bën. ajo I ka bëjmë ndodhur. thirrje që Tani nëse edhe ka një, ndodhur do është ta temë bëj. sensitive, është 100% Po në sensitive. qoftë Po. se do ishte ta bërë më akuzosh një përpara do rregull, ishte. Ta thy rregullat, Po- nuk i thy Po rregullat. rregullat nuk i thyen, vetëm po more ndonjë gjë ti ja lëshosh Dhe- kokës po. dhe, a Ose ti kemi- fikesh cigare a në kemi- ball thyen Edhe rregullat. një, a kemi akuzë të drejtë për jo, edhe ta fik cigarën në ball është thyrje rregullash, se është Pse? kërcënim, është kërcënim. Kërcënim. O e kemi modo di dire. No, A jo, se nuk kemi është modo modo di di dire, se dire. ka cigarën në dorë. No. Na. Rrej, ma su merr me mua tash un kam marrë juridikun, ti e di këtë? Ore, ti thua se Nuk ta fik është- cigaren në ball, po më the nuk Po e është ke modo dorë di më dire. objektin. Është Po dhe? kërcënim. Është kërcënim. Po s'po ta fik unë olla. A Sado s'po që ta më fik, pëlqen a? Po, Po është Kristi, është kërcënim. kërcënim. Po, S'është para lajmëri? Po kam marrë është juridikun. para po, lajmërim, nuk e- çfarë po thon? Ta fik Po në të kërcënim. ardhmen, Ta ka fik marrë pushon, juridik. se Ta fika. Ta 3 euro. Po. Është kërcënim më gajë. sepse e kanë dorë, e vërtet. Tani Është ç'është gabim. tani Mos, ç'është. Kush është Dëgjoj, do të ta dëgjoj. fik? Ka një është edhe si puna e bullizimit. Për shembull, fjalëve që ti nuk duhet përdorësh sepse quhen bullizim. Pra, janë disa fjalë dhe në fakt kur kam pyetur për këtë gjë, është seriozisht nuk po tallen për këtë. Këta ekzistojnë diku në Ministrinë të Arsimit diçka të tillë, janë disa fjalë të cilat ligjërisht quhen bullizim. Po dhe nuk lejon. Sepse unë mundem me u ndjej bullizuar edhe se më thot Niko për shembull që e ke një thing këtu më gomar. Ose O, bullizove, po nuk ta qunej. Jo, nuk quhet, Pra, ta. ligjërisht nuk ta qunej bullizim. Pra, këtu ha diskutim pra, e kupton? Se ti mund të qush bullizim çfarë do, po në fakt s'është bullizim vëlla. E një të më kuptu që po flas. Po, E njëjta gjë është edhe për punën e kërcënimeve. Siç i kanë italianë. Se kërcënim është edhe, hajde se ta tregojmë ty mos ki marak. Kaq, edhe ky Po, kërcënim është, po. por nuk hyn te kërcënimet që ama kur ke lajmërim është shumë. Jo, ta është kërcënim. tregojmë në Jo, ta jo, fjalë, kërcënim ta është. bëj. Kërcënim. Ta tregoj unë. Hajde, ose pse si keni gjuar ata? A dalim jashtë tash? Dalim jashtë thotaj. Me mo, Kërcënim Afrika. është. Po kërcënim është. Hajde dalim Hajde jashtë. dalim jashtë kërcënim. Kurse Jo më pëlqen ai kurse- janë kur e shkoj që provokon në këtë formë, po kurse çështja kur është se thot për tema shembull janë shumë cigaren sensitive. dorë, ta fika në ball, është kërcënim 100%. Puro më. Po puro më puro. Po më ta marr këtë Se është pasi tjetër në me ball thonë për shembull nga krevati, Po për është tjetër me familjen. thonë nga krevati, ti më do me ta fik cigaren në ball vëlla. Kjo është bisedë tjetër. Kurse kur e kam dorë është tjetër gjë. Po mirë rasisti Se që ka ka marrë marrë juridikun. cigare në atë moment. Jo. Jo. Të gjithë e kemi xhan Kristi. Megjithatë unë një gjë nuk kam kuptuar asnjëherë dhe nuk po jap dum. Këtë ma shpjegoni ju, do e letë shi dhe do ikim. E mos do iki se bëshka. Si ka mundësi që banorët e vjetër i kanë dhënë kaq shumë vëmendje të tjerëve që kanë hyrë tri. Këtë nuk e kam kuptuar te ky Big Brother. Se nuk janë lojtar pra, o shok, nuk janë lojtar. Mos më ditë me ignoru më vëlla. Nuk din Di të fjala, ignorojnë me- sepse kanë përçarje pare punës midis njëri tjetrit dhe Po. nuk ka ende një Kjo është arsye, grupim thotë? të qartë mendoj. Jo, Unë jo, nuk ka jo, një- jo, nuk është kjo. Po unë nuk mund ta generalizoj Ideja, se janë thotë. lojtar me dy fjalë, me dy fjalë. Nuk janë lojtar. Po s'ka logjik Sepse kjo një që lojtar, mund të thuash një s'ka lojtar i lojtar. fort, personat që hyn nuk ja u var hiç, ose i përdor ashtu siç do vet. Po mirë, mo, ky për shembull Po sepse i ngren. Këta nuk din ta logjikojnë lojën. Ky në këtë rast miri dhe i ka përdor Po pra pak. se po pse të duket i Dashje zgjuar pa mirë dashje. ty loj. Po pra i ka përdor. Mirë, të duket i zgjuar, të duket me një Shumë me një inteligjent. inteligjent, Po. edhe inteligjent. Super lojtar. Loja e tij me Selinën është loja që është më e madhja në çdo big. Po miri është duke më E ka thënë madhe. vetë. Loja më e Çdo madhe, big. si mund Po të pra, jetë loja e madhe. më e madhe, më Është më e e parë, bukur më e ose- bukur. okay. Po më e madhe, më e Po, bukur po. pra. Mos Nëse- më duket kështu. Ti më po. Ha? Unë kaç po bëj, vetëm hap çika Po. seanca tema. Unë mendoj që cila është mendon ti arsyeja që ende japin vëmendje lojtarëve të rinj. Unë nuk e kuptoj këtë, kur s'e kam kuptuar këtë gjë. Nuk e di më vëlla. Mos më ditë robi me një rrugë tjetër më vëlla, mi bë blok vëlla. Është shpejt e thjesht, se je aty. Po sepse nuk kanë fituar terren akoma mo ju loj që të thonë të kenë vetë besimin që okay, unë do ta injoroj këtë. Po si s'ka fituar Ata terren duan të vëlla, se marrin- kanë dalë dy herë preferuar më vëlla, në dy Po. votime. Ç'a Po terreni nuk e do ndjejnë- tjetër më? Nuk e ndjejnë prapa ata mo. Se ndjen Po këtë se gjë? ndjejnë ndoshta mo. Bo. Nuk e ndjejnë peshën Unë e mendoj që dyqen e të ndjen. rinjuar. E ndjen, jo, e ndjen Bruno. E ndjen, po Po unë pse kam është Unë e bëjnë përshtypjen ndjeja që që isha absolute, e ndjen, është nuk e di, daljet në prime. po s'ke nevojë më vëlla ti ke dali preferum, ç'a do ti A tash? kupton, dhe jo vetë. Po si mundesh më një i preferum shkoj të bëj muhabet si ta bëj çe të bëj? Ja, S'do hap- t'ja varësh fare. Dhe ja, kur hapet e Ose prime duhet i me bash ty. në kontroll. Ku E vete kupton më gjë. vëlla? Atëherë s'janë Kurse Tani, Ka e bëj a di mirë, çfarë mendoj unë për këtë leck. gjë? Se unë s'e kam kuptuar, po mendoj një gjë. Që këta kanë përshtypjen që e gjithë prania atyre në shtëpi ose veprimtaria atyre në shtëpi lidhet me një tru që kanë lënë jashtë shtëpisë këta.
Edhe mendojnë her pas here, çfarë do të thuhet në prime, si po reagon publiku, si dhe nëse ti e ke bokte, nëse ti jeton me këtë, atë çdo njeri që hyn nga jashtë është shumë i rëndësishëm për ty. Sepse e ke lënë gjysmë truri jashtë, si po shifem nga jashtë. Pra është ai autokontrolli që ti ke lënë diku atje në shtëpi dhe llogarit veten sikur ke pa Big Brotherat e tjerë dhe si po shef veten tash. Si duke mua kur e them këtë. Dhe në këtë moment, nesër për proteste, me datë 24 protestë në shesh. Në këtë moment, ai apo ajo i friksohet atij që vjen. Sepse do mi mat pulsin, pra do me ditë se ku është në publik. Shiko, Krisi nuk i mjafton ai i preferuar që ka marrë, kupton? Krisi nuk e ka bërë shumë këtë, ka qëndruar. Po Po pra është në rregull, nuk i ka ngrënë fare. Vetëm ajo, po të tjerët, Të gjithë. të gjithë pa përjashtim. I duan si tip mbështetje. Ke parasysh? Do me ditë Edhe ç'a ndodh jashtë. bravo, ç'a ndodh jashtë. Po me stil. Kurse kur je i sigurt ti, Po, s'do me ditë hiç. fare më le ty sa doje. Ty sa doj më. Po Casey na loj. Loj. Po pra jemi Pra ishte regji si tha dhe Monika, që janë dashurime me regji. Casey bravo i qoftë. Mua ajo filloi loja. Më çfarë po thua ti nga njëra te tjetra filloi lojën? Po, ka filluar loj tjetër Casey. Që ka filluar që në përputhen? Po pra. Po atë loj, atë do shojmë tani. Çështja është shumë e qartë mendoj unë. Mua ajo ti dërgojmë një mesazh nga lart dhe ti themi ndale këtë lojë. Mua ajo lloj puthje nuk më dha pik emocioni. Diçka që mund ta diskutoj këtu, ishte diçka e parë, diçka që e kishim praktikuar, diçka që pritej, e kupton që tek pjesa që ishte për të dalë Eriku pritej ta bënin që në prime. Kam përshtypjen që Kesi do atë vëmendjen që t'ia thot dikush që shiko nga ty shpëtova. Pra e Peça Bona, ti e MMV-ja. E Peça Bona që edhe e vuna re në një vend që ishte duke debatuar me Mirin dhe ishte me shtëpinë dhe i thashë vetëm me shtëpinë si çai bëj. Imagjino më u kthy. Domethënë, pra atë që ka bën Mirin në fillim po e bën Kesi sot. Atë që un jam mish, un jam baba, un jam shumë po e bën Kesi sot. Po kjo është një sjellje, domethënë që s'të ndihmon, un besoj që s'të ndihmon. Besoj unë, në bën shtëpi, shefa tjetër. Shikoj, edhe publiku është parë që nuk e mbështet atë. Nuk e ndihmon se unë për shembull kur e shoh në ca sjellje që thonë, baba, që u lëre, çu them kjo është i çmendur, nuk. Po është shans ja atë e di pse pas një emocion. Thjesht për të tërhequr vëmendje. Dhe atë. Dhe për t'i acaruar të tjerë. Kemi ne në profesion një rregull shumë interesant, të pashkruar, po është rregull. Edhe del gjithmonë i vërtet. Nëse ti je në skenë duke interpretuar një rol, e kupton? Nëse ti nuk je brenda rolit, por nuk je i mbushur si themi ne, nuk je i përfshirë, ke një detyrë bërtite. Se gjithsesi do ja marrësh vëmendjen spektatorit, se këtu është gjithë ideja, me ja marr vëmendjen spektatorit. Ai që bërtet, aktori që bërtet në skenë, kurse ka skenën për të bërtit, është bosh. Është bosh. Është rregull ky. Pra, na ka qelluar edhe neve se kena dhënë 50 shfaqje, të shfaqja 41, kam qenë bosh. O jo bërtit, po me dal shpirti, vetëm ta kthej kokën e aty. Po është bosh, s'ndjen gjë. Një gjë kallp. E di me ka lidhun doktori që kishte hyrë për kontroll, një doktori që kishte hyrë për kontroll për të gjithë ta kishte thënë një shprehje shumë të bukur, e lexova si fragment, ku thoshte që në këtë kohë që ka ardhur, njerëzit e vegjël bëjnë më shumë hije më të mëdha. Dhe kjo tregon që dielli është duke perënduar, thoshte. Dhe dielli na e lidhi shumë me diturinë në këtë rast, me dijen. Kështu që se po përpiqem t'ja them dhe publikut çka ka dashur të thotë, edhe në këtë pikë Bigu është me njerëz të vegjël që bëjnë një hije të madhe, shumë falso, po kjo është veç sepse mungon a forca edhe dia e vërtetë. Po pse se shef kështu vëlla? Pse se shef që kështu janë dhe jashtë ata? Po jo kështu janë, nuk e vën dyshimun. Kështu mund sepse jashtë s'kena pas mundësi ndoshta mi pa mi analizues. Po dhe nuk i njeh njerim, nuk kemi jo. Unë kam thënë 2-3 rregull 90% si kam doktori tha do shoh vetëm atë. Por që është vërtet kjo, po ideja është që vet persona, prandaj kam thënë që në fillim që është shumë e dëmshme tysh me atë çka ke pa. Në për bigje të tjera. Se nuk është një si i tjetër, edhe i grip nuk është njësoj. Pra të ka kap gripi ty me thonë shiko, para javë e kisha unë, pa di ç'bona unë, po jem me organizme të ndryshme unë ti. Ti do e kalosh ndryshe, unë do e kaloj ndryshe. Keni përshëndetje nga Beatrix Armosa, se është live. Beatrix, përshëndesim. Beatrix ishte në Mystic Falls, edhe unë do vetë ta vizitoj, ka qenë një vend të bukur në Amerikë. Ai kishte edhe video.
Përshëndetje. Dhe më shkruajnë që nesër Gjesti hyn në Big Brother për të prezantuar këngën e tij. Ku? Te Bigu jon. Po, te Bigu jon. Super. Po ma shkruajnë shumë njerëz, Që ka të jetë mirë me shëndet edhe pse. Po mendoj Si ishte mohabeti aty Arjan Currit? Na mungon këtu në tavolinën tonë Eltoni, ka bërë një lajmërim që të shtunën hyn Arjan Curi në këtë rast. Nesër i bie, Nesër, po. Nesër. S'digje, mos më Mos shihni hyn të këndoj me Gjestin. Unë nuk Ja ma e njef. Amo tani. E njef. Pa e njef. Mos e thime se tulet asu se një Po e më qosë se njef se nuk është kush është. Jo, kush është edhe është okay tani. Emra jam keq me emra. Pa e njef si fytyr, po e njef. Artani se një fjalë. Artani se një. Arta Kolën? Po. Ja. Se njifje. S'është i s'është brezi i tonë vlla. Më than Me kush gjithë është, ta ka respektin, kënduar edhe Si ju duket Artani aty brenda? Tani shumë i Juli lotshëm. nuk është i brezit ton, po Te një. vagoni i fundit Lotshëm, të shumë o zemra. Po ju shumë i lotshëm, ai do 10 orë të flasë dhe kur fleti kupton që është Edhe prapë e duke kërkon thënë vëmendjen diçka. pak me Se është prime imi i Kot parë, të një sekond, se është prime imi i parë, të flas tamam, një sekond. Atë ditë e tha 10 herë dhe isha kështu, po folo burraj. Kush është në nominim? Në nominim. Ina, Casey. Si banor thot shoku i Gjestit. Bravo, Thot njeri. personi në fjalë më ka shkruar edhe mua. Është Miri me Selin, Miri Selin, Lorna, Ina dhe Lorna, Casey. Po. Do me thënë ikën Lorna, okay. Jo se mendoj që i kanë Lorna. Dhe Lorna Ina. s'është duke bërë asnjë gjë. Shiko, ç'është e vërteta, Edhe Ina strategjikisht nëse publiku voton strategjikisht, duhet të iki Ina. Ina. Po. ata e kryen misionin. Jo më e Cikën. kryen misionin, aq ishte. Po, Se çfarë do bëjnë me fëmijë do bëjnë aty. Unë ti nuk e besoj më kur jep emra se herën e kaluar the Ina Ore, edhe unë nuk po do bëj Lina. logjik, më Thuaj valla. ndonjë Jo, emër tjetër që të dal Ina. Kurse unë Lornën. Do mbaja Lornën. Jo, Do unë ta mendoj mbaja. që Po pra Lorna. strategjikisht duhet iki Ina sepse ka kry punë. Aq Se- më tepër që Lorn publiku duhet ta lërë vetëm Kesin Kesin patjetër. e para. Patjetër. Kesi në qoftë se vetë te Stelina pasaj penalizohet komplet, se s'ka lojë tjetër. Pa atëherë për me pa karakterin e tij i fortë apo jo, ai duhet Duhet lënë he- vetëm po. tash. Dhe publiku ta mendoj Yes. mirë deri nesër. Yes. Edhe Lorna mendoj që është e gatshme të zihet me këdo aty. Ina jo. As Lorna nuk është se ka treguar Po gjë të zihet o madhe. zemra ajo pak kundra ti shkosh Lorna Është fillon të bishë, vjen aty është mbrapa bombe. kurrizit dhe të godet. Nëse mua më pëlqen kur ngacmohet me Stenaldo. Stenaldo duket Po pak si për mua, për ti kush Se ikën? Stenaldo nuk është them Stenaldo është në Lorna. finale. A mendon? Stenaldo është në finale. Stenaldo mund Më të jetë në duket se ka finale, bërë po e gabim që- meriton, nuk e E meriton. meriton, e meriton. Pak, as pak. Pales, e meriton. Nuk e meriton. Pse se meriton? E meriton. Pse se meriton, më thuj? Nuk e Pse? meriton për një fakt vetëm që është ajo që ka përmendur ti dhe unë e vlerësoj te Imase, plus që djali i Ariri lexueshëm dhe çdo gjë, por për Me Bigun, Stenaldo për nuk merret Bigun- njeri, me Stenaldo për nuk Bigun merret që unë njeri, po po shikoj- intelekt ka goxha Ka- Stenaldo. po, Varet janë ku të mund ta humbara me përdorësh Stenaldo. atë intelekt, më varet ku mund ta përdorësh, Duket se nëse je me dera në Luc, do bësh pis edhe ti ose ndryshe dil na Luca varet, s'ke Tani ç'bën. unë mendoj, Kështu unë që- mendoj që ajo Stenaldo në këtë moment që flasim mund do të ndryshojmë ose si di. Po është e vetmja Hulk Shpresë. ose puzzle i Njerëzillëkut, normal. I vetmi puzzle normal. Po. Tjerët janë gjithë se çka një. Si do të formoj. Po, Po te ju Juli, kush ka qenë më normali? Te juve. më normali Baci. Heidi. Kush? Heidi Baci. Ne gjithë kena qenë kështu. Po. Heidi dhe Heidi lëshonte perla. Mirë, Po ka qenë më normale. Pa qenë po. që më normal, Më kurse normal, ne ishim po. kështu valla, ne shnet na thon flash ka Ekspresiv duke. shumë, Aha, po. Madje në primet e para Baci mbaj mend që rrite edhe shifte dhe ato videot që i përgatisnin ishte kështu si e shokuar me gjithë debatet, gjërat ishte. Pas edhe what? skutonte mirë shqipe. Po. Ka penalizuar kjo. Po. Është përmirësuar dhe me Personalisht uroj qitën. t'i Ina jo për punin nati, po dua të shoh dhe Kesin. Faktikisht Ina duhet iki, po nuk e di pse mendoj që mund t'i ki Lorna. Po sigur të bëhet ndonjë kështu penalizim për gjithë këto të sharat, ofendime. Nuk ka se do Nuk kishte hyrë bëhen shtëpi. penalizim. Ah. Do valla. kishte hyrë në shtëpi përpara do ishte anullu televotim. Zar Po fizik për do kishte hyrë. Kesin për atë të sharën që ka Do bërë, do që kishte është bërë virale. Jo, ç'a mendoni? Ta penalizime. Një Ah, sekond. për atë çfarë Për do ketë çfarë, do po ketë ç'u një flet? gjë. Prima se po flas për Jo, gjë mos fol. tjetër, a dëgjove ç'a thash? Jo. Po e shkon se s'dëgjon. Për çfarën që ka bërë te krevati pra. Po pra, për të sharën nga rob që ka bërë. Oh. Okej, këtë nuk. Nuk Ka Tu shar di dhe që një ka thënë- 8-2. ka shar dike nga Robrit. Selin. Robert? Jo, o Selin o Stelin. Po, që ka interesant. Selinën e ka shar Kesin. Dhe me sa diu ka reaguar dhe familja e. Po ka reaguar e me një vajzës. status tek. Tani normalisht
Mi dërgoni çik video më Ajo është është bërë tepër virale. Shiko, shumë. për mendimin tim fakti që nuk merren masa në një farë forme, se nuk është e humor njerëzar fizi, e hëngri njerëzar finezia te kaloj atë fazë. Prap nuk zëri mend. Kjo tregon një favorizim. Me sa diun komplet rregulli nuk është. Është alabak Ta dish këtë gjë. Sharje. Është thjesht alabak. Më mirë, më fal mua. Po mirë. Është reality show, transmetohet në pay-per-view dhe s'ka si problem. Shiko me të thënë të drejtën Bruno, ti Pse ke po Italia transmeton që pay-per-view? shajnë Thyrje rregulli s'është, rregull morale tjera njerëzor. Pa atë i ka thënë Gjitha. Ledioni pra. Ama Prandaj rregull, u çik mos e në jam shumë televizion dakord. nuk S'ka është lidhje italianët Do çdo ti gjë ndajmë e këto thon. gjëra, domethënë me dash me Të gjitha dënu, sharje. s'ke si e dënon. Se çfarë thash, në shava, Jo ta dënosh, jo. E kanë fjalën që në këtë platformë Nuk të thuhet madhe aty, si nuk duhet të shash televizioni, dikë me fjalë pista. po s'bet fjalë më po. Ama po, por Big Brother transmetohet 24 orë në pay-per-view. E më mirë, shlidhje ka kjo pjesë kur Ledion Liçuaj ka thënë live që nuk do përdorësh më këtë fjalor dhe nuk do bësh më këtë se ndryshe del më mirë jashtë. Jo, kuptove. E pra, do me thënë moderatori tenton që ta Ta që ta zbusi. zbusi dhe ta pastroj ta situatën. pastroj pra. Por a është me thy rregullin? Jo. Po me thy rregullin s'është mos se S'është, atje mund t'ja numërosh me listën e dasmës tjetrit në këtë pikë dhe në fundit po biloj thua. Ka ndodhur dhe Se vjet. s'do të Që në jetë që në kush e E hongri, pra. që në jetë që në kush e boni. edhe i thua në fund, ama s'ka ta bëjmë e vërtet. Unë bëra shaka të Diliana Prime. Pse kështu justifikohet një njeri? Jo, kjo është bisedë tjetër, mos kjo është gjë tjetër. Prandaj po them po kthehet Trash TV fare o burr. A di si është muhabeti se ka, shiko, Tam pranej. duket se nuk i kanë as reale këto debate. Prandaj kjo është një lojë nervash, po është edhe një lojë rregullash. Duhet me pas shumë parasysh se ti e hapat kushtetutën dhe thot për shembull, am lejohet mu me Sa marr tregon që e ka marr juridikun, ë? E ka marr. Jo, më seriozisht, e hap marrë me atë lek. dhe thu, am lejohet mu me ja prek shipes për shembull, bluzën me ja nxjerr nga dollapi dhe me ja hedh në pishin? Am lejohet mu? Po, më lejohet. Po, janë të lejuar. Por brenda për brenda ne për shembull, sendet personale nuk mund t'ja prekim njëri tjetrin se kena bëj pakt bashk. Ti ke rregullore vetëm sendet e vllajt madh nuk lejohet mu prish. Pra piruna, thika, gjona, divana se prish dot. Okej. Kjo është rregullore. Të tjerëve mundesh. Po këmishën e shipes, po si më thon? Unë ja kam ngriz dikujt bluzën. Bravo. Në Big Nuk është Brother. thyrje rregullore. Se varet për çfarë do me dënu, do e hapesh atë qetapin. Më kishte marr atletat, më kishte varr mu te Big Brotheri. Po shumë super, bëri këmbë ai. Kishte marr make-upet. Unë 2 herë të parë lajmëroj. Po, si- Meri, okay. Si Liam i vjet që hodhi S'mintereson ato domethënë, shiko, valixhet në nëse pishin. ti luan me sende personale, unë mendoj që unë duhet luaj ashtu siç luan Po, ti me ty. patjetër. Sepse aty intimidon të tjerët, kur ti luan ashtu siç luan tjetri. Dhe unë këtë e kam. Jo, në rregull, po s'ta ndalon njeri, pra këtë po të them. Dhe kur ti luan ashtu siç luan tjetri, ma beso tjetri ka frikë nga ty. Po. Se tjetri të bën ty, do me thënë atë që do vet, atë që mundet të të bëj. I thot vjet se hodhi këto valixhet Liamin në pishin, edhe i thot Romeo, pse i hodhëm më? Po jo mos i hodhëm, po si hodhë ti erdhe më the do të marr valixhet tande do ta. Do ti sa më the, e kam marrë thash, kam thonë, ta haro, pas kam thonë, pa. Ne se më kaloj. Po ideja është kjo që nuk do të vetëm me objektet e vllajt madh nuk lejohet. Po. Tjera ti ke Me bluzat Po, grise. po dhe andej, Albës ja kanë prerë, ushin ja kanë dëmtuar Zemra tërë. ime. po s'ka nuk Po, more. Po, edhe para Po, ca ti ditës thua është me pak Albert, është pak me me njëri Albert. tjetrin, po, që s'prekim të gjërat personale dhe kaq. Nëse është pakt. Po. Nëse e bën, Bigu, nëse po. s'don se bën. Shiko, për mua ai njeri, shiko, unë mendoj që ai njeri S'kam që qenë ngrin mirë, po. zërin për çdo gjë, që flet më shumë nga ç'duhet, që argumenti tim i madh është të fyej dhe të ofendoj, për mendimin tim është njeri bosh edhe nuk është Patjetër, asnjë ma. gjë. Mirë, kjo Nuk është ka komendi, po, karakter po. asgjë. Domethënë nëse ti më bërtet mua, siç e edhe ti shipe, dhe unë të ta kthej me të bërtitur, të bëjmë gar kush bërtet më shumë, për mua është ignorancë. Jo, unë nuk po flas për të bërtiturën, Bruno. Prandaj po flet me zë të. Ke shumë të drejtë për këtë, ke shumë të drejtë për këtë. Jo. Po nga që e nisëm, a do se pyetën fillim a do penalizohet ky për këtë shamën, nuk po nuk të besoj. flas Moralisht për po. të them. Moralisht po, bërtiturën. mo, do i flitet. Po të flas Do i nëse flitet, ti besoj, po. luan me sende personale, atëherë duhet ja kthesh tjetrit ashtu siç ta bën që ta intimidosh me sjelljen e tij, m'fal. Po pse po më Por, fal. në Nëse momentin nuk ja që- kthej një unë sekond, pra, të edhe jo lutem. më prit. S'ja kthej, Marrim puna jote. S'ja kthej dhe them që ti je shumë i vogël, unë prap do gjej rroba, kam Po blet ai vazhdon ti merr gjithë Vazhdo. atë. Po pra. Len break ty. Po
Kam sponsora unë pra kurse ti e një pa buk Po si s'ka s'ka sponsor roba. nuk shiko. O, Bruno, ti e ke a gabim, di- pra, po ne ky them. dëgjoj. Rrobat kur Mos u të fut vinë, mbig. Po robat- të dëgjoj vëlla se s'po të lë. pas të vinë sponsorat, s'vin rrobat sot për sot më shpirt, se do s'ka t'i gjë. kontrollojnë ato jashtë. Po ti vonojnë në javë. Domethënë Pra, bën javë unë marr. s'kam aq kompleks, Një rri dhe abonoj, me një mbathje. Rri me mbathje. Po se kam atë lloj. Rri dot. Po aq Ku konfidencë. do vesh mikrofonin? Ku ta vë? E Ku di do e ti varësh? Një javë. E mo qa po thoj? Jo, po flasim për vonesat e valigjeve se ka. Vonesat e valigjeve, se thot- mua për 24 orë ma kanë kontrolluar, Bravo, domethënë kurse unë që kam të gjitha patur- valigjet dhe unë thash kush mi ka hapur, një valizhe biles ma kishin prishur. Un kam pat Kiara Sara dhe e di që vononin shumë veshjet e Jo, tyre, vonoj, se ato vonoj. ankoheshin non stop Ktu, ku janë dua aty rroba, mund dua kanë rroba, mbyll. ndërkohë unë sa i kisha Jo, truar. po edhe se nuk- dini kur kanë ardhur. 24 orë. Të Ku e nesër din- më futesh Ku e ambigu. din? Jo, tjetër, jo. Gjatë javës. Gjatë Ah, kohës. okay. Se ti nuk e di ku të kanë arritur. Kur ishte Prime se i sillte. O Prime-in po rroba që të vinë tuta, gjona kështu. Se për punojnë shembull, pak. bravo, mund të ta sjellin ty para Prime-it, ato sa sjellin moment, sepse mund të kesh një kod diçka që dalësh në Prime, kupton? Ta sjellin shumë. Jo, kostumin e Prime-it atë ditë vjen. Jo, veshja Ama Prime-it, rroba rrobat tjera për për diçmëri, ditëshme po. kështu, të Jo, vonojnë ti vonojnë. 3-4 ditë me hy. Nëse kuptove Sigurisht. Bruno për pjesën e Se mund të lojës. ketë sinjale, mund të Dhe ketë në gjëra. momentin për shembull që ti bërtet, normalisht unë nuk do ta kthej me të bërtitur, se ashtu duhet të tregoj zyrësia Ore, midis keni pas lojtarëve. sinjale ju? E kupton? Po te loja Fare. jo. Te kë Qofse veshje? kapesh me Fare. sende personale. Unë fusja Kapju me sinjale. personale. Fare. Kapju Pas me sinjale ti? personale. Unë kam pas sinjale, unë ju kam dhënë sinjale. Merje nga ja sinjale ti? Ju Jo. kam dhënë. Ju ka dhënë. Po, edhe 4 finalistët unë i zgjodha. Nëse. Se Jo, unë nuk e di, unë kam çuar detaje, kam çuar. por më kanë thënë që ka pasur njerëz, domethënë banorë që flisnin në telefona. Jo, me merrnin veshje, kode indicje. gjëra. Jo. Unë kam dërguar. Jo. Edhe i kisha të përgatitur as Si? Sara si Kiara. Jo, zemra. I kisha të Kam përgatitur. dashur ty. ta bëj S'jam nga pra punë jashtë, ty. po kam thënë më mirë mos, sepse kam pasur frikë se mos e ke parasysh merja ndonjë indicio të gabuar dhe kam thënë luje lojën siç të vjen edhe mos t'interesoj. Po me Sarën kam pas indicie. Jo, ku s'kena duhet kisha pas. kur, po. Po edhe Me këta duhet veshje. kenë indicie. E ma veshje kështu me me mbathje ngjyra. të kuqe, kështu, ta vjetra shumë. Jo, po prap, më mirë, Po, më po. mirë të Stilena futesh shumë, olli, të luash ashtu siç do. Unë- A di si është mohabeti? Për Me shembull, indicie është e brendshme. a themi gjë. Për shembull ti e zëm se ke lënë jashtë, është kot si mohabet. M'fal, se po ashtu. E ke lënë jashtë që nëse të vini palë mbathje të kuqe, domethënë që je mirë. Nëse të vini palë zeza, do të thotë që je keq. Ta zem. Ja po marr Ku do jenë të kuqe dhe jo, të vetëm dy ekstremet. Dhe tani ty veshjet të vonojnë me hy 2-3 ditë. Tani ti të honën je shumë mirë. Edhe të vinë këto, i nisaj. Ty të hynë të ejnëtën këto. Ti të mërkurën e ke dhi mohabetin. Dhe ti merr të kuqe dhe thu që kam rregull. Shkon pikjat. Pra nuk të duhet ty kjo gjë. S'të shërben orvlla. Nuk të Unë shërben. do Të isha ngatron, kode të të Do i tjera. dhe me nisni Tek 7 Fermon pal kam pas bokse kode me të ditët tjera. e javës në lartëm i bë me Kam X. patur- Ato Po, që Nuk të Jo, shërben, kode të të tjera betohem të që nuk tipit- shërben. Nuk të shërben me vërtet, Unë vazhdoni. kam patur vetëm kode veshësh të tipit ndro shoqëri, ndro domethënë. Po gjë. çose ti e ke ndru dje. Ndroje ke shkute tjetër, shkondroje dhe shko dhe herë e para. Dhe jo, mua më kanë dalë. Është kot, po, është kot. Kanë dalë. Kanë dalë. E ka Edhe qenë kur me dola, fat Niko? kam kur Po të kanë dalë ty sepse ti Se unë i keni vazhdo- pas, ju atje ku keni qenë, amplitudat e ngjarjeve janë shumë më ndryshe. shtrira. Më të ulta. Kurse këtu për 24 orë ndron 3 shoqni, Kuptoj, po. zën 6 dashnore dhe ndron 4 herë gru. Unë Edhe mendoj mua për shembull më thanë që ndro shoqëri, unë Biku vazhdova është aty. shumë i se- frikshëm, ë? A shumë intensiv. Absolutisht, po po. Nuk është si ferma. Aty Absolutisht. shifje gjelbërimin ti ziheshe për shembull me Julin. Unë shkoja për këdhelja lopën. Është vërtet, unë e kam thënë që aty je shumë i qetë nga trut. Po, Kafshët, nuk e që kam di, pas ka një indicie unë lloj- kam patur aty dhe i kam shku kundra. Po, Për shembull te pra, kjo e ndro vërtet. shoqëri, unë kam dhe deri në fund se nuk po e kuptoja pse duhet ndroja shoqëri. Unë do doja vetëm një indicie Ha një. që ta përdorja. Do indicie. Më thoshte, jo një indicie që do ishte zhduk mu dil nga ajo loj urgjent. Kaq do që. Po pse ti mund të jesh mirë jashtë? Kisha. Po ja, Leila, kur ma thua ti për shembull që të kam trajner personal, të më thua dil se u bëre bajat. Po nuk shërben atë beto, më mirë se e ndjen vetë, s'ka Çka nevojë. po e di më, Po, unë dua kam asgjë thënë. për atë punë. Ah, Po zori në një Për zoj vetëm Kisha ngatron, indicie. ha. Vetëm të ngatron. Më shumë jam ç'të bën. Po. Edhe orën s'ke që do, këto gjë janë mohabet e kot domethënë. Po gjithsesi, nesër pra. Më falni, te Big Kosova thonë që banorët kanë telefona. Po e kanë Jo. vëre. Po. Po? Po kanë kështu thënë që ton kanë telefona. madje se- Albës se ja tani kanë nuk- gjetur, ka thënë Bia Kujt? në një Albës. Albës ja ka Albës gjetur ja Bia. ka gjetur. tha. Bia Alba çfarë ka është- thënë për Albën? Edhe tjetra është që Alba deklarata dhe që është Olsa. bërë që Alba Pollozhani ka fjetur te zyra e
Të zyra apo të shtëpia? Te zyra, jo më se spati kotë vetë deri te shtëpia te zyra atje jashtë. Sa është nata? Sa është nata? Për fjetin nat. E, Fjetin nat. jepni emrat sepse jemi drejt fundit. Thash strategjikisht duhet dali Ina. Ina vlla. Qofse Po publiku mendoj po na dëgjon. Lorna. Strategjikisht. Mendoj jo, Lorna. sipas preferencës. Po thoni një emër ose na di. Duhet të dalë Ina, po unë mendoj që del Lorna. Ina duhet të kishte dalë me kod deri Jo, jo, në këtë tashi duhet Në dali këtë që rast. u puthen, tani e mbaroi misionin dhe duhet dal. Të shohim se ç'do bëj Kesi pa këtë. Sa do i qëndroj, sa i dalë ajo Stelina. Edhe Ina dhe Stelina duhet të dalin. Stelina se nuk po janë- rikot. Stelina akoma po merret me Kesin, akoma një muhabet ka. Nuk bën fare për atë lojë, nuk është ndjer për asgjë. Ora, Kështu që unë them ta nxjerri Stelina me vetë dëshirë të Por dalë nga ai unë pikë. them mund dal Stelina, dhe Selina. televotimi, të Në dalë vel, se Stelina. Nuk është në nominim. Të dalë vetë dhe ta anullohet. A Stelina s'është. S'është Stelina, jo. Po pra, nuk Po është. nuk Thjesht ka të nuk thot. anullohet televotimi, nuk besoj se Po s'ka se do ishte anullu deri tash. E mirë, atëherë unë besoj të dalë Lorna. Me që ka dhe lidhje jashtë. Ta thash unë Edhe mendoj do që del Lorna. Kështu mendojmë. Edhe Por duhet bashkë dalina. do shihemi përsëri të O Bruno, pse hënën. pse ti për Big Who. ke të njëjtat opinione me të mijat? Po shiko, Që jam do Atëherë mu dalë herë dhe kjo, tjetër. do dalë dhe kjo, jo. Po pse nuk e merr gëzuar me parasysh? 8-2. Pse se merr parasysh? Sepse Mund unë t'i e kesh thash ti para një lloj me te. mua. Unë e thash Ti para mendon se te. kopjon Po, Bruno më kopjon mua. Zioni tani. Po është e vërtetë. Nuk e di pse kam një nuantë që më Po, kopjon. do doje prandaj. Jo, Dhe absolutisht. dëshiroj që të kishe Unë dua që inteligjencën njeriu time. të shpreh mendimet e veta ashtu siç janë. Po iko Dhe jo shqipe ti se marrësh mua po dhe ti shpirti shpreh. kam 3 vite që e bëj këtë punë dhe e di publiku. Ore. E mbyllën vlla, mbyllën. Mua mendimet. Vlla mbyllë. Se ata që kanë hyrë me vonesë bëjnë llafe. E pra. Menzo aty. Ju përshëndesim. Enzo Attini. Ciao, ciao. 8-2 shihemi të hënën. Ciao. Ua, unë e kam me vërtet që